Ciao Arcone, ciao Arcone, si pam dëgjoni. Më së mbën si Qurano, Ajvan, se qarë ku pëtëm, jo Qurani. Urnëshë, komandant. Me shku urgentisht në Cerafc, është gjetë një bombë, më lajmërun që ta është që banë të fshatit. Hajde, kolegë, hajde ma shpejt, opa! Kolegë, hajde këtu, hitë. Qyqet jeko kanë dhe që banë duket, ati firëm? Firi që ata që ti. Vëdjem, pali, pali ko! Nani, nani! Gutu, gutu ma shpej! Ashtu. Mi dita, djem. Mi dita. Komandanti në ka lajmëru se këtu në kitë rajon është gjithë një bombe. A është e vërtit? Po e vërtit. A më një më nga të reguë ku gjinit ajo? Po, më ka qubë. Ku? Ka qubë. Koleg, tani shka duhet me bo? Duhet me thonë këty në ikni. Ikni, ljargonu, shpejt. Bravo, djem. E tash pro, koleg, po shkujna për zhvillimin e logistikës dhe dezinfektimit të bumës. Bumës! Ka dole. Rit pak, koleg. Hajde pak, meri erë këqyre kujën me tahmin. Hajde, hajde. Bravo. Koleg e ki të një hotënit së këtë zagorit. Bravo, Hasan. Opa, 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 opa. Ka dole. Koleg. Tu s'ko ka një, po ko ka në tri. Shka me bo? Pe lejmërëm komandantin. Mirë ki. Thërë. Mirë ki. Qyroni për komandantin. Qyroni për komandantin. Mjërëk, mjërëk, mjërëk. S'po lejmërët, qka po thu me bo tash? Pe morëm be qëmë stanic. Me qëmë stanic, a? Po. Pe morëm me qëmë stanic, po... Kolek, tu ko kanë tri bume, jo një. E me bo një me eksplodu, shka me bo tani? Ne them komandon të gjingon ty. Bravo, Hasan. Hajde, kalë. Han, bravo, cu, qërë sa me men. Eksplodu një, mesin ty, bravo, bravo. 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 Koleg? Oh. A je mirë? Oh, mirë, bre. Bravo, bravo. Mirë. Bravo. Po shka je të lypë, o kolega të, bre? Që shka je të lypë? Pe lypë ato dy bume tjera. Se me bomba ki ato dyat, me eksplodu, unë e ti mo fora ju në marën. A vore vërë. Oh, ku shara pasaci?